Megjithse ende nuk ka një datë për hapjen e sezonit turistik, operatorët që veprojnë në këtë sektor duket se janë bërë gati të mirëpresin pushuesit. Të dëmtuar rënd nga situata e pandemisë së koronavirusit, përfaqësues të industrisë së turizmit në vend shprehen se rreth 90% e prenotimeve të bëra më parë janë anuluar. 90% të gjithë rezervimeve u anuluan gjatë kësaj periudhe pandemike, por tashmë duket sikur ka rifilluar që të krijohet një besim për turizmin. Përveç frikës së pandemisë, problem mbetet edhe transporti, për të cilin gjithashtu ende nuk ka një vendim për rinisjen e tij në mënyrë të lirë dhe pa asnjë kufizim. Shumë vende të Bashkimit Evropian e kanë mbyllur aksesin për të hyrë apo dhe për të dalë nga vendet respektive drejt vendeve të treta të Bashkimit Evropian. Dhe kjo për vetë faktin sepse ata akoma e kanë frikën e një pandemie, e një ri nisje pandemike në vendet e tyre. Për këtë situatë, Agjencia Kombëtare e Turizmit sugjeron që për transportin e turistëve apo pushuesve të funksionojë me 50% të kapacitetit, duke premtuar se nuk do të ketë rritje çmimi. Megjithatë, ne edhe për transportin kemi parashikuar disa kushte sigurie, siç janë numër më i reduktuar normalisht, pra i mjetit mos jetë në kapacitetin e tij të plot për të ketë gjysmën e kapacitetit. Ne kemi marrë garanci nga tur operatorët dhe nga të gjitha shoqatat e hotelierëve të transportit që nuk do të ketë rritje çmimi. Situata e turizmit në vendin tonë prej disa muaj tashmë është përballur me pasojat e disa fatkeqësive natyrore, si tërmeti i 26 nëntorit apo edhe pandemia e koronavirusit,